kaluar. Një nat e paharuar. Katër gjysmë finalistët kënduan live me katër yje të skenës shqiptare. Tuna, Dafina, Vikena dhe Aurena. Sfidë tritëruese mes Classic Boys dhe Jessicas. Mes lotëve, Classic Boys nuk mundën të siguronin një vend në finale. Është java e fundit e X Factor Albania. Nga mira zëra dhe jaftë të tëra konkurimi, kanë mbetur vetëm 3 pretendent. Kush do të fitoj X Factor Albania? Fitore që do të ndryshoj jetën për gjithmonë. Sheila, Kristo, Jessica. Votat tuaja do të vendosin. Do të luftojnë që ëndra e tyre të bëhet realitet. Juliana me dy vajzat, Sheila dhe Jessica, Albani dhe Djemt, Kristo. Është koha e betejës muzikore të vitit. Nga Vera Grabocka dhe Alketa Vejsiu në super fuqin Klan High Definition. X-Factor Albania mundësohet nga Vodafone, sponsor i përgjithshëm, Pepsi, Ujë Trebeshina, Mini Cooper, Bel Air.